Partia Socialiste pritet që të zyrtarizojë emrat e kandidatëve për 61 bashkitë të vendit në një mbledhje me kryesinë që pritet të nisë nga momenti në moment. Gjithashtu mësohet se kryeministri Edi Rama dhe njëkohësisht kryetari i Partisë Socialiste kanë bëritur në selin e kësaj force politike. Kam në lidhje të drejtë për drejtë gazetarin Ermal Qori për më shumë detaje. Ermal, mirëmbrëma, të përshëndes. Mësohet që kryeministri Edi Rama ka mbërritur në selinë e Partisë Socialiste në pamje dhe nga pamjet që transmetuam. Nga momenti në moment pritet të nisë edhe mbledhja e kryesisë për të vendosur për emrat e 61 kandidatëve. Kush janë emrat e rinj që pritet të zyrtarizohen? Po, Emiliano, në fakt, sa po ka nisur edhe mbledhja e kryesisë, pikërisht e njoftuar më herët në këtë orar, ku sikur se do ju theksohet është kryeministri Rama i cili ka mbërritur në fakt i pari në ambientet e Partisë Socialiste, pikërisht në këtë seli roz, ndërsa në këtë moment që ne jemi duke folur, ka filluar mbledhja dhe është duke u diskutuar, ku padyshim pritet që 61 emrat konkret të bashkive, le të themi kandidatëve të cilët do të garojnë në zgjedhjet e ardhshme vendore, do të bëhet publik në përfundim të kësaj mbledhje, ku secili drejtues politik i qarkut, patjetër që do të dalë do të bëjë në fakt deklaratat në kuadër me bashkitë që ata mbulojnë pikërisht në të gjitha qarqet e Shqipërisë. Ndërsa pritet që më pas kemi të paktën një konfirmim për ato bashkitë të cilat kanë qenë edhe në pikpyetjet, sigurisht theksova në paktën 7 prej tyre pikërisht edhe në kuadër të një diskutimi më të thellë, por edhe më të detajuar në atë çka ka ndodhur deri në këtë moment dhe në fakt pasi 54 prej tyre duken që socialistët nuk kanë më dyshime, por megjithatë do të jetë vendimi i kryesisë gjatë ditës së sotme pikërisht në këtë mbledhje për të dhënë finalen e listës që do të jetë në fakt ato çka do të futen në garën e ardhshme vendore dhe që padyshim ditën e hënë do të jetë afati përfundimtar i regjistrimit të tyre pranë komisionit qendror të zgjedhjeve. Sikurse e theksova edhe në fakt edhe në komunikimin e mbarshëm që vën, pritet të ketë disa risi pikërisht edhe në kuadër të bashkive të cilat socialistët pretendojnë që të jenë fitues, ku i referohen këtu më së tepër mishkollës se profesorët nga Benedikt Beci, por gjithashtu edhe disa bashkive të tjera në vend ku padyshim duket që socialistët mund të kenë edhe hasi vështirësi, pavarësisht se edhe gjatë ditës sotme ne patëm mundësi të ndjekim në orët e para të paradites dhe të mëngjesit një votim që është bërë nga asambleja Partisë Socialiste në Vlorë pikërisht me fitore në kandidatin Ermal Dredha, i cili do të zyrtarizohet edhe gjatë asaj fjale që do të mbaj drejtuesi politik i qarkut në momentet përfundimtare të kësaj mbledhje. Duhet të theksuar gjithashtu Emiliano që në fakt në këtë proces socialistët kanë bërë një sër sondazhesh dhe analizash pikërisht për të zgjedhur kandidatët e tyre më të mirë, ku janë futur në këtë listë sondazhesh kandidatët aktual, ata cilët janë kryetarë bashkie të Partisë Socialiste, kandidatë cilët shifshin si potencial të mundshëm, por padyshim duke analizuar në krahun tjetër edhe kandidatët e opozitës. Në fakt, nuk mund të themi që mund të ketë ndonjë surprizë të madhe sot edhe në kuadër të le të themi publikimit të lajmit që kemi bërë më herët për listat e kandidatëve që socialistët kanë preferuar të kenë, ndërsa megjithatë, pavarësisht që kjo listë është publikuar më herët nga ana e reportive dhe shqiptar.com, duhet parë në rast se të ketë ndonjë ndryshim apo ndonjë surprizë në kjo mbledhje e kryesisë, pasi duhet të thonë që janë dhe momentet vendimtare dhe definitive ato cilat do të vendosi. Në pikpyetje janë 7, por mund të jenë edhe më tepër në kuadër të kësaj mbledhje se çfarë do të bëhet gjatë ditës së sotme, por padyshim që do të jemi këtu për të marrë të rjetë më të fundi edhe në momentin kur kemi një komunikim të drejtpërdrejtë nga kryeministri Rama.